Përshëndetje dashumiq dhe mirëserdhet në studion e emisionit pa gjurmë. Jemi live këtu në ekranin e Report TV, ku pas ditën e djeshme në këtë studio ne dham dëshminë e një zonje, një dëshmi tronditëse, e cila një zonjë mbriti në studiot e emisionit pa gjurmë dhe tregoi historinë e dy vajzave, Nertila Osmani dhe Sonila Kryeziu, dy vajza të zhdukura në vitin 2004 në kryeqytet në Tiranë, dëshmia tronditëse e cila tregoi se të dyja vajzat ishin vrarë nga një person nga qyteti Lushnjës me emrin Arben Hoxha dhe më pas ishin ngroposur në dunat e Divjakës. Një lidhje direkte që patëm pikërisht nga zona dhe koordinatat që na dha zonja, ka qenë gëstari i Freard Rista, ku na tregoi pikërisht koordinatat që dëshmitarja i dha live në këtë studio. Ndërkohë, vetëm përpara një orëve, Policia e Tiranës ka reaguar, ka mbërritur në ambientet e Report TV, ku ka marrë gjithë dëshminë e zonjës, e cila dha 24 orën përpara këtu në studion e emisionit pa gjurmë. Regjia të më ndihmoi konkretisht me foton e dy vajzave të zhdukura, pasi mes ditën e sotme ne do ta vazhdojmë këtë histori, do të flasim për Nertila Kryeziun dhe Sonila Osmani dashumiq dhe Nertila, të cilat u zhdukën në rrethana misterioze, do ta vazhdojmë mes ditën e sotme këtë histori për të mësuar të tjera detaje tronditëse që kanë bëritur para ditën e sotme në studion e emisionit pa gjurmë. Jemi duke i parë fotot e dy vajzave. Nertila Osmani, që sot të dashumishi bie tjetë 23 vjeç, është nëna e një vajze 20 vjeçare, ku dyshohet të paktën gjithnjë sipas dëshmisë se partneri saj Arben Hoxha e ka ekzekutuar së bashku me mikeshën e saj Sonila Kryeziu mbrëmjen e 11 marsit të vitit 2004, një ngjarje ndodhur në Divjak ku trupat e dy vajzave janë groposur nga dy persona të tjerë, njëri që u zbulua emri Sepente, ndërsa personi i tretë nuk u zbulua sepse zonja nuk e dinte. Dëshmi tronditëse kanë reaguar njerëzit ditën e sotme, vetëm pas pak do të jap këto detaje, por ftoj avokatin Idahet Beqiri të bëhet pjesë e studios. Avokat, mund vish për të vazhduar këtë histori tronditëse, mund të vish dhe jemi në transmitim live, do bësh gati për të vendosur edhe mikrofonin sigurisht. Besoj se je informuar, avokat, për të gjitha. Por fillimisht do ndjekim një material për gjithë ata që s'kan mundur dot të na ndjekin dije çfarë ndodhi në studion e emisionit pa gjurmë, çfarë tha dëshmitarja për dy vajzat e zhdukura që dyshohet se janë vrarë, e ndjekim dhe rikthehemi. Të dyja u zhdukën në të njëjtën ditë. Sot, pas 19 vitesh, ka mbetur ende mister fati dy mikeshave nga Tirana. A u kryqëzuan rrugët e tyre mbrëmjen e 11 marsit të vitit 2004? Çfarë ka ndodhur me Nertila Osmanin dhe Sonila Kryeziun? U konfliktua me bashkëtuesin e saj? Nertila u nis drejt banesës së Sonilës, por a u larguan të dyja vajzat me Danin nga Durrësi, personi që në të njëjtën mbrëmje nxori nga shtëpia Sonila Kryeziun? A hipën në të njëjtën makinë dhe nëse po, ku shkuan atë natë dy vajzat e reja, njëra prej të cilave nënë e një fëmije? Kjo është një nga ato histori që bën jehon ende dhe sot, për faktin se nuk ka asnjë gjurmë për fatin e të dyjave, por edhe sepse i vetmi autori dyshuar nuk jeton më. Arben Hoxha, bashkëtuesi i Nertila Osmanit, kreu i një prej bandave famkeqe të Lushnjës, u vra në vitin 2005. Vajza e mesaj që ka dalë me Arben Hoxhën me lokale, ishin martuar ligjërisht, kanë qenë bashkëtes. Vajza e me o ka ardhe në zime, o ka ardhe me flokë, me grusht në shtëpi. Vajzat u njohën në lokale. Ai është larguar nga kjo jetë, i kërkojmë ndjes familjes Hoxha në Lushnjë nëse ne janë duke na ndjekur në këto momente, por ka qenë një person, një emër shumë i lakuar për drejtësinë shqiptare, ku pas pak do t'japim dhe ne materiale. 19 vite nga zhdukja e Nertila Osmani dhe Sonila Kryeziut, trondit dëshmia që u publikua pas ditën e sejntes në pa gjurmë, dëshmitarja mbriti në studio, ndërsa foli për herë të parë, çfarë ndodhi mbrëmjen e 11 marsit të vitit 2004, kur vajzat u zhdukën, si dhe lidhjen e tyre me kreun e një prej bandave të Lushnjës, Arben Hoxhën. Po, jeni e sigurt që ju e dini këtë të vërtet? E di. Nga personi që ka bërë groposjen e të dyjave. Unë di që Serpentja ose Armando Naci po ka qenë mbuluese i dy kufomave. Të lutem. I ka marrë nga Tirana. E dashur, e dashur. Po, që të dyja janë të vrarë. Sepse kemi në lidhje edhe nënën dhe edhe motron dhe, okej, ju do të tregoni dëshminat të që dini, por më lejo të bëj disa pyetje. Ju tregoni se një person me emrin Sepentja, që është pseudonim, besoj. Pseudonim. Si është emri i tij i vërtet? Armando Naci. Nga është ky person?
Nga qyteti Lushnjës. Nga qyteti Lushnjës. Si e ke njohur ti këtë person? Midis fëmijëve. Ky të ka treguar të vërtetën? Të vërtetën. Çfarë të ka treguar ky person? Më ka treguar që kanë qenë në Lushnjë, në Divjak. Ato nuk janë vranë në Divjak. Ku janë vranë? Në plazh. Janë vranë më përpara. Janë vranë në... Ç'është personi që ka kryer krimin? Arben Hoxha. Arben Hoxha? Po, bashkëtonte me njërën nga këto zonja, që ka dhe një vajzë. E ku janë vrarë? Ku janë vrarë? Në Divjak, në qytet. Po? Në Divjak. Historia e dy shoqeve që u zhdukën në të njëjtën ditë u risoll në fokus të pagjurm për shkak të kësaj dëshmie që hedh dritë për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Një ngjarje veshur me mister, pasi deri më sot nuk kishte asnjë gjurmë për fatin e të dyave, por edhe sepse i vetmi autori dyshuar që ka gisht në zhdukjen e shoqeve u vra në vitin 2005. Arben Hoxha ishte bashkëjetuesi i Nertila Usmanit me cilin pati një vajzë. Dëshmitarja zbuloi emrat e dy nga tre personat që dyshohet se morën pjesë në zhdukjen e vajzave. Çfarë lidhje kishte Sepentja që ka pseudonimin me Arben Hoxhën? Shok të ngushtë. Shok të ngushtë. Është po? Lajmëruar ka vajtur në Divjak, po? Ka vajtur në Divjak te galinat e Karavastans dhe aty ato janë groposur. Edhe njëherë të lutem ku janë groposur trupat e dy vajzave të humbra? Te galinat që janë ato rërat. Dunat. Dunat. Dunat e Divjakës. Të lutem, trupat e dy vajzave ku ndodheshin në momentin që u krye krimi? Mbrapa në makinë. Mbrapa në makinë. Por cili është emri bashkëpunëtorit të tretë që dyshohet se groposi në Dunat e Divjakës, Nertilën dhe Sonilën? Personat të tjerë morën pjesë në këtë krim në momentin që morën trupat dy groposën. Dy veta i groposën këta. Sa? Dy veta ishin. Kush ka qenë? Serpentja dhe një tjetër. Që nuk e di emrin. Po, ata kanë marrë trupat? I kanë groposur dhe i kanë ikur. Dëshmia trondit se shokoi u pak familjarët, ndërsa motra e Sonila Kryeziut lëmi një herë studion duke shpërthyer në lot. Nga Franca në një lidhje direkte i papritur ky lajm erdhi edhe për nënën e Nertilës. As vajza e saj nuk mundi të përballonte dot dhëmbjen kur mësoi se babai ndjer Arben Hoxha dyshohet jetë autori vrasjes së nënës së saj, Nertila Usmanit. Edhe më herët nga studio e pagjurm vajza ka kërkuar drejtësi për zbardhjen e së vërtetës. Menjëherë pas dëshmisë, policia e Divjakës mbërriti në vendngjarje për të nisur verifikimet në teren. Pas ditën e së njëjtës, forcat e policisë në drejtimin e kreut komisariatit të Divjakës, Edmund Merkaj, kanë shkuar në vendin ku dëshmitarja tha se janë varrosur dy gratë. Denoncimi është bërë në prokurorinë e Tiranës dhe kjo e fundit do të nisë kshyrjen e materialit që u transmetua nga emisioni pagjurm në Report Televizion, edhe më pas do të nisin ngërmimet. Do të jetë policia e Divjakës ajo që do të rrethojë zonën dhe më pas do të nisë ngërmimi për të vërtetuar nëse trupi i dy vajzave, Nertilës dhe Sonilës, është groposur në dunat e Divjakës. Kjo ishte dëshmia tronditëse dashumish nga zonja që mbriti në studion e emisionit Pagjurmë, një dëshmi e cila ka ngritur paraditjen e sotme policinë e Tiranës në këmbë, por jo vetëm policinë e Tiranës, edhe policinë e qarkut të Fierit. Ndërkohë avokat, një tension këtu në studion tonë. Jemi të dy vetëm dhe pas asaj dere ndodhen pikërisht inspektorët pranë drejtorisë së qarkut të Tiranës, të dërguar nga Tonin Vocaj. Unë jam gati për bashkëpunim me policinë, kam dhënë sot të plotë emisionin dhe dëshminë dhe më kërkohet dëshmitarja dhe numri i saj. Pra, uniformat blu ndodhem mbrapa studios tonë dhe presti që unë të mbaroj transmetimin për të dëzuar numrin e dëshmitares që unë i kam premtuar publikisht që emri juaj nuk do dali dhe nuk do bëhet publik. Po, fola unë me ta, edhe është një shenjë pozitive faktikisht që policia Tiranës e kryeqytetit, ashtu si kurse thatë dhe juve dhe policit e tjera, do më thënë, janë ngritur në kembe dhe ka një tension të jeshtë zakonshëm, edhe ka një seriozitet, do më thënë, janë po meren seriozisht me këtë punë. Imagino si kur qerekun e kësaj pune që po bëjnë sot ata, ta këshim bërë 19 vjetë me radhë, do këshim zbuluar edhe bleona qeretin. Bleona matën, më falë se nuk janë djeli në keqë. Ka tension, edhe unë sot, realisht... E shenjë mirë, po të punoj me një tension të tilë, policijës e shtetit, nuk ka krim që nuk mos zbardhet në këtë vend. Avokat, atëre është shumë e rëndësishme... Kurse numrin e telefonit... Të lutem, është shumë e rëndësishme, se të dëshmitarja, dje ka dalë nga kjo studio me një tension 19 me 10, ka qenë në urgjensë.
dhe un dua ta falenderoj dhe e mirë kuptoj. Ka ardhur në studio televizive, ka dhënë një dëshmi që ka ngritur policinë në këmb. I kam premtuar publikisht që emrin dhe numrin e saj un nuk do të po, e publikoj. Po nuk do ta jepi, ai numër ndodhet vetëm në kompjuterin tim. Po. Un kam uniforma blu pas skenografisë që më presin të mbaroj transmetimin dhe të dorëzoj numrin e dëshmitares. Jo, të mos duke ditur që të kam avokat të kësaj studio dhe jo, të besoj në gjithçka. Të mos presin kot, le ta gjej vet policia. Edhe nuk do t'i hapësh ti numrin edhe emrin e asaj. Ajo bile duhet ta gjej vendin tani që ajo nuk do të rri faktikisht në Tiranë. Inspektorët pranë drejtorisë. Dhe me sa biseduam mbrem pas kuintave, ajo duhet ta gjej vendin jashtë shtetit. Inspektorët pranë drejtorisë së qarkut të Tiranës, të dërguar në emër të zotit Tonin Vocaj, që ndodhen vetëm pak metra larg me, janë duke më parë, le të largohen nga ambientet e Report TV, unë të vazhdoj programin për të vazhduar me të tjera dëshmitë rënditëse nga kjo ngjarje. Ne kemi dhënë dëshmi të plotë dhe unuroj të kemi bashkëpunime për ta zbardhur këtë ngjarje dhe duhet të më mirëkuptojnë për të gjitha situatat dhe gjërat që zhvillohen në këtë studio. Avokat, dëshmi të rëndice të tjera mbërin për vrasjen dhe duket se ato pazla që i kishim munges, po i plësojmë një nga një dhe po i zbulojmë çfarë ka ndodhur me fatin e këtyre dy vajzave që i kemi në ekran fotot e tyre, Nertila Osmani dhe Sonila Kreziu. Por fillimisht, shkojmë në një lidhje direkte, kemi kolegun Frar Drista që po na pret pikërisht tek Dunat, aty ku dyshohet se ndodhen eshtrat e këtyre dy vajzave, për të parë çfarë ka bërë edhe policia e qarkut të Thierit, por edhe policia e Divjakës. Unë sot kam pasur telefonat edhe me komisariatin e policisë së qarkut të Thierit, e cila po pret tashmë një urdhër të prokurorisë së Tiranës për të filluar gërmimet. Po çfarë ka ndodhur konkretisht? Kemi Frardin dhe na japi më shumë informacion. Frard, përshëndetje. Të përshëndes Odeta, siç e thete ti, ndodhem edhe sot tek Dunat e Divjakës, siç mund të shihet qartë, kjo zonë nuk është rrethuar. Pasi, si që thedhe ti, policia e Divjakës është në pritje të një urdhëri nga prokuroria e përgjithshme, që më pas mund të bëhet rrethimi i zonës dhe të filloj gërmimi i saj me mjetet të posaçme. Duhet të thënë që në minutat e para që unë kam mbritur këtu, ka qenë prezent një patrull policie në udhëheqjen e shefit komisariatit të policisë të Divjakës, zotit Edmond Merkaj. Nuk e pante arsyeshme për të qëndruar në vendin ton të raportimit, se siç e thash dhe dje, duke qenë se zona e Dunave është e madhe, ata u larguan për të patrulluar në zona të tjera, me sa mësova prej tyre. Duke qenë se zona nuk është rrethuar, gjatë natës ka pasur edhe kontroll në këtë zonë nga policia kufitare, duhet thënë, dhe sot nga policia e komisariatit të Divjakës. Nuk e di Odeta nëse më lejon të them diçka gjatë dëshmisë që dha dje zonja në studio, përmendi në një sekuencë të shkurtër që me sa mban mend ajo, trupat janë groposur tek fundi i gabinave dhe siç mund të shihet, e tham edhe dje, gabinat e para janë ato një kaqe dhe janë në thonjë sa mund të themi të restauruara, ndërsa më tutje janë edhe janë sërish dhe zhvargu i gabinave të pushimit, por janë gabina jo të restauruara, janë të vjetrat, dhe fundi i këtyre gabinave është pikërisht prapa krave të mi, me sy të lirë mund të them 100 metra, është pak zone keqe, është pak teren i vështirë. Kjo është e gjithë zona, është relativisht shumë e madhe. Zoti Edmond Merkaj sërish sot më po, kjo është sipërfaqja. Zoti Edmond Merkaj edhe sot më komunikoi që komisariati i policisë të Divjakës është në pritje të urdhër vendimi që do të lëshoj prokuroria, do të bëhet rrethimi dhe më pas gërmimi dhe me specialist, me ekspert të krimeve të rënda, pasi duhet thënë që është një krim i dyfish dhe nuk është vetëm vrasje, por përfshihet edhe fshehja e trupave, fshehja e krimit dhe shumë vepra penale të tjera. Avokati në studio di ndoshta edhe më mirë. Dhe të gjithë, domethënë, si qarku i Thierrit edhe policia e Divjakës janë në pritje të prokurisë përgjithshme për të lëshuar këtë urdhër vendim që të bëhet rrethimi i zonës dhe ditë pas dite do të vijojnë procedurat e nevojshme dhe ne do të jemi patjetër këtu për të ndjekur hap pas hapi. Edhe njëherë, operatori jot të na ndihmoi pikërisht me një plan për të kuptuar komplet hapësirën nga fillimi i godinës së parë të plazhit deri në fund. Po. Sepse dëshmitarja ka thonë që në afërsi të godinave të plazhit janë groposur. Dhe është një sipërfaqe goxha e madhe, ja ku fillojnë godinat. E po e thotë në fund, thotë në fund. Jo, nuk e kam përcaktuar, fillim apo fund. Afër godinave, thotë. Po? Këto janë godinat, një kaqe, kabinat e bardha. Po? Operatorit të më ndihmoj dhe me pjesën tjetër, si që thamë, dhe pjesa e pare godinave, thash, janë disi të restauruara. E qartë, e kuptoj. Ndërsa pjesa tjetër, Odeta, që vion
pas krave të mi janë gabinat e vjetra dhe aty pak më tutje, rreth 50 metra është fundi i tyre. Dhe zonja këtë tha me sa mbaj mend, edhe pse ajo nuk e di koordinatën fikse, ajo tha që me sa mbaj mend i ka thënë personi që i ka groposur, pranë gabinave, po tek fundi i vargu të gabinave, duhet thënë. Që i bikë zonë atë që ne po shikon. Aty ku jeni juve, ajo zonë nuk e shumë e madhe, ngushtesh. Po, nëse... Po, nëse un kam disa sekonda, po patjetër ke gjithkohë. Mund ta afrohem pranë fundit të gabin. Po, shumë bukur, po jo. E ne atë lutem më ndiq të afrohemi. Ndërkohë që Frardi po afrohet te gabinat e fundit, aty ku dyshohet se mund të jenë groposur trupat e dy vajzave që u zhdukën në datën 11 mars të vitit 2004, ka kaluar 19 vite. Dhe dyshohet se kjo ngjarje rëndë ka ndodhur pikërisht në Divjak, konkretisht vendi se ku janë vrarë vajzat, ne nuk kemi informacion, por nga dëshmia ne kemi informacion se trupat e tyre u groposën nga dy persona të tjerë sipas dëshmitares, konkretisht në zonën që po shikoni në këtë moment që Frardi po e përshkron dhe operatori po na ndihmon. Ne ndodhem pikërisht tek godinat e fundit. Ndodhem pikërisht tek fillimi i godinave që janë të pa restauruara dhe janë godinat e fundit në këtë zonë, tek dunat e plazhit të Divjakës. Pra, ti po të vazhdosh më tutje të ecës, kam përshtypjen se ka pisha dhe hynë në zonën e një pylli. Po, pa tjetër, është pylli dendur i Divjakës. Po, pra, mund të hysh, le të ndjekë operatori për ta parë të qartë të gjithë këtë zonë ku dyshohet. Pa tjetër, pa tjetër. Më pas, më tutje, mund të jenë bërë edhe ndërtime të reja. Ja, ty mbarojnë ato, e? Ty mbarojnë vila e fundit. Po, po, ja, ty është fundi. Kjo është e fundit. Operatorit më ndimojnë, në kraun tim të djath janë 4 kabinat e fundit. E fundit, po. Për të cilat ne po flasim. Po, po. Dhe po të shihet, ju kërkoj ndjes edhe pak metra. Po, Frard. Dhe logikisht, e godinat e para ka fushpamje. Këtu janë vendi që hynë në zonën e pyllit dhe ndoshta këtu mund të jetë zona, avokat, që mund të jenë groposur nëse është e vërtet. Po, Frard. Atëherë. Aty fillojnë bizneset private, nuk na interesojnë. Po, kjo është godina e fundit. Këtu është gardhi dhe më tutje vazhdojnë bizneset private. Kjo është në krauntin të djathësht kabina e fundit e plajit. Po, po. Dhe nuk dihet se në cilën zonë ato mund të jenë groposur. E qartë. Gjithësësi e identifikuar është vendi e shi identifikuar. Shumë madhe. Dhe po të shihet, e gjithë toka që ne, si thuash, tereni që ne kemi transmituar, është tereni fort, me gjitha të duhet thënë që kam betur pak tokë, rërë plajë, pra si që shihet. Êshtë sigurisht është e njëmë, por kam betur. Po që si ne nuk kemi të sigurit nëse groposja është bërë për para këture godinave apo nga mbrapa. Zonja nga ka dhënë disa koordinata që ende, ti është kjo është zona, këtu dyshohet, është një sipërfaqe goxha e madhe, që ti po më tregon, Frard, dhe ne po e shikojmë njëkohësisht, që nuk është rrethuar nga policia, por policia e Divjakës e ka nën vëzhgim. Po, duhet të thënë Odeta, me qënëse ti e përmëndej që nuk dihet nëse ato janë groposur para apo mbrapa, operatorit më ndimoj, mbrapa është pjesa e pyllit. Po pra. Është pjesa e pyllit, është një rrugë që ndan kabinat nga pylli dhe nuk ka ndërtime në pjesën mbrapa kabinave. Se këtë ka fushpamja, logikisht. Dhe nëse ky krim ka ndodhur dhe trupat janë fshehur, të shkon mendja se gjithçka mund të ketë ndodhur mbrapa këtyre kodinave, aty ku hyn pylli. Mirë, Frard, vazhdo të qëndrosh aty. Ndoshta do na duhesh për lidhje të tjera direkte. Të falenderoj për momentin, Frard. Mirë, avokat, pra policia po pret një urdhër të prokurorisë të filloj punimet. Unë do lidhem këtë momente me kolegen time, pikërisht kolegen Keti Banushi, e cila ka patur një komunikim me Prokurinë e Tiranës për të kuptuar a ka nisur puna tani në Prokurinë e Tiranës. Keti, përshëndetje. Përshëndetje, Odeta. Ju keni pasur, besoj sot, një komunikim edhe me Prokurinë e Tiranës për çështjen e dy shoqeve të cilat u zhdukën në Tiranë dhe dy shoqe se janë vranë në Divjak dhe janë groposur pikërisht në zonën e dunave të këtij qyteti. Atëherë me njëherë sapo jam edhe unë jam njohur me këtë lajm dhe mund të thuash lajm i keq, por dhe lajm i mirë nëse do jetë që kjo dëshmitare
do ndihmoj sa do pak që të zbardhet si ngjarje, pasi janë ngjarje të vjetra të cilat jo më kot kur kalon një kohë e gjatë, ka pasë ngjarje të tjera që duke qenë se ka pasur dhe dëshmitar në një moment të caktuar, ata kanë ndihmuar hetime dhe në rastin konkret nëse dëshmitarja vërtet e di dhe e ka të vërteta ato që thot, pasi duhet të t'i marrin dhe me rezerva, gjithsesi këto deklarime që bëhen, si në media, por dhe në deklarime të tjera, këto duhet shoqëruan dhe me prova. Këto më thanë dhe nga komunikimi që patëm me prokurorin, ata me njëherë, pasi janë njohur me lajmin, kanë verifikuar të paktën në dosjet e prokurorisë Tiranës nuk ekzistonin hetime, nuk i ekzistonte një dosje momentalisht në lidhje me këto vajza, me zhdukjen e tyre, me humbjen e këtyre vajzave, ndërkohë që menjëherë kanë njoftuar dhe ata më thanë që është autorizuar policia për të kryer veprimet. Një nga veprimet që mund kryet është dhe marrja në dëshmisë dëshmitares, e cila do t'i orientoj pasi siç e pam dhe nga pamjet, është shumë e vështirë për një person ose për policinë që të gërmoj gjithë zonën ku pretendohet që mund të kem fshehur trupat. Dhe dëshmia e saj do t'i është aja për policinë, ndërkohë më pas ata do të kryejnë veprime dhe më pas do t'i referohet sërish çështja prokurorisë. Nuk dihet në prokurorisë së Lushnjës apo prokurorisë Tiranës për të kryer veprime të ndeshme. Dua të njoftoj por edhe avokatin njëkohësisht që kjo është një çështje e flas me siguri sepse kam patur sot në një lidhje telefonike Tonin Voca i cili ka folur për këtë histori, është një çështje shumë e njohur për policinë shqiptare. Unë do t'ja pas pak të gjitha dëshmit, pra nuk është një çështje që nuk është njohur. Nuk bën vaki kur. Vrasja e dy vajzave që janë të proposuar në Divjak është e njohur për policinë. Por nuk policia, ka mundësi mos ketë. Po, është e njohur, sot jam informuar. Por është pra, pezulluar, domethënë nuk po gjenden autorët. Jo, shumë mirë që ka një dëshmitar, shumë mirë që ka një dëshmitar momentalisht. Ajo që unë më bë përshtypje është që në prokurinë e Tiranës ka patur një dosje për të dyja vajzat. Si ka mundësi që ende nuk është gjetur kjo dosje? Edhe unë kam pasur një komunikim. Edhe avokati e di më mirë. Dosje pezullohet dhe i qohen policisë për të kryer veprime. Po, po pra në policisë është dosja. Po pra në prokurorinë e Tiranës të paktën nga informacionet që kam dhe ata e bën një kërkim në prokurorinë e Tiranës nuk kishte një dosje. Jo, jo, edhe prokurorinë e Tiranës ka nën dosje. Quhet nën dosje. Çka do të thotë? Vendimi që ka marrë prokurori për veprimet që ka bërë, gjitha veprimet që ka bërë dhe pastaja me aktin që i ka dërguar policisë, që thotë vazhdonim te ju hetimet se ne nuk kemi, domethënë deri këtu arrim dhe tani ka nevojë për veprime të tjera operative, për veprime të tjera policore të tjera, e ka atje prokuroria në ndosjen. Po se pati kjo do thotë çrregull. Jo, edhe unë sot pata një komunikim me prokurinë e Tiranës dhe mora vetëm një përgjigje. Dosja është hapur në vitin 2004 dhe nuk është elektronike. Është në arkiv, na duhet kohë të gërmojmë të gjejmë dhe të mësojmë po, kush është edhe prokurori çështjes. Pra, prokuroria ende nuk e dinte ku ndodhesh dosja, sigurisht në arkiv, po ende nuk e dinte çfarë kishte në dosje dhe kush ka qenë prokuroria asaj çështje. Kjo është përgjigja që më dha mua sot. Drejtuesit kanë ndryshuar, kemi shumë prokurorë që janë larguar, pra do kohë nëse në një kërkim që ju bë, të paktën nga ajo që ne kërkonim një shpejtësi të veprimeve, mu tha që momentalisht nuk po na del si dosje, pa dyshim që do është dhe kjo, ndërkohë që kanë autorizuar policinë të kryejë të gjitha veprimet. E qartë, këtë unë falenderoj. Faleminderit juve. Faleminderit Keti. Ndërkohë avokat në ditën e dieshme në bazë të dëshmitarës zbuluan pikërisht se autori që ka ekzekutuar dy vajzat ishte Arben Hoxha, i cili edhe ai më pas u ekzekutua vetë në datën 18 maj të vitit 2005. Ai ka kërkuar ndihmën e dy personave që të groposeshin dy trupat, gjithnjë sipas dëshmisë. Një emër e zbuluan nga dëshmitarja ishte Sepente, pseudonimi i quajtur Armand Naçi, i cili ka ndruar jetë vetëm përpara një viti. Ndërsa personi i tretë nuk u zbulua nga dëshmitarja sepse ajo nuk kishte informacion. Paraditën e sotme un kam pritur një telefonat, dikush më telefonoi dhe më tha se jam nipi i Sepentes. Po, un dua që këtë komunikim ta ndaj jo vetëm me ju, por edhe me publikun, çfarë ka thënë ai dhe a kemi arritur të zbulojmë dhe emrin e personit të tretë? Ndjekim. Është arrestuar një person 2005 me lëndë narkotike. Dhe ky person i ka thënë që di që jam dy gotët varrosura në Divjak. Nga ka ardhur policia pasi ky ka thënë këtë deklaratë. Kanë ardhur 2005-2006 20 makina. E kanë shoqëruar, e kanë verifikuar që nuk ka lidhje personi me këtë ngjarje, domethënë. Çfarë janë tim shërbente? Keni përmendur dy
familie që pau gjeta si gjë dhe dy vrasja e dy personave. Të me që ti e një pi se pentes, se pentja qa lidi ka patur Marben Hoxhën? Se pente ka që shoku ngusht. Shoku ngusht Marbenin? Po. Sa aty përmendë që ka qenë një person i tretë që nuk dihet emri, për kë bëhet fjalë? Ky përfituar vetëm si policia do të jap informacion. Pa që në di vjen kanë dy gota të varrosur, që i ka varrosur shtepente, mas i Ben Hoxha i shëvrar, Arben Hoxha. Ke tre të shemizorin ta, ta ullun tosh, ta ngresh di vjen në kam, dhe në qësë janë aty, le ti qënë nga varë ti kuzin burë. Mua më intereson të di emrin e këtij personi të tretë. Ky person që e paska dhënë të dëshmi në 2005 në polici. Po, 2005 në shtu në gjustinë e rëjnë. Avokat, ndërkohë që nipi i Sepentes, personi cili dyshoje se ka groposur trupat e dy vajzave, tregoi që personi tretë nuk më dha emër, është arrestuar nga policia në 2005 me sasi lëndë narkotike. Ne bëm kërkime dhe nga burimet tona zbuluam se personi tretë është Artan Begaj. Artan Begaj, i cili është arrestuar korrikun e vitit 2005, vetëm 2 muaj pas ekzekutimit të Arben Hoxhës, është arrestuar nga policia. Unë do të rregoj atë që ka zbuluar redaksia e Emisionit pa gjurmë ditën e sotme nga burimet tona, se çfarë ka ndodhur në atë kohë edhe në burgjet e Shqipërisë, pikërisht ta persona ku vuajtë të ndënimin, por dhe çfarë ka ndodhur me ngjarjen e rëndë. Artan Begaj, i cili përfundoi në qeli, u arrestua nga policia me një sasi lënde narkotike, u vendos në qeli me një person që kishte bërë ekzekutimin 2 muaj më përpara të Arben Hoxhës, që është partneri Nertila Osmanit, ai që ka vrarë dy vajzat. Personi që ka kryer dhe që është dënuar pikërisht është një person nga Fieri. Policia i vendosi në përgjim. Dhe Artan Begaj, brenda qelis, i ka treguar personit që kishte pranë që Arben Hoxha, miku i tij i ngushtë, kishte vrarë dy shoqet nga Tirana dhe kishte kërkuar ndihmën e tij dhe të mikut të tyre Sepentes që trupat të groposeshin diku në plazhin e Divjakës. Sipas përgjimit, Artan Begaj ka deklaruar në qeli që ai nuk ka marrë pjesë në momentin që trupat janë groposur, ka qenë vetëm Sepentja, por ai ka ditur gjithë të historinë, ka ditur edhe vendin se ku janë groposur. Pra, policia e shtetit ka patur djeni që korrikun e vitit 2005, kur ka futur në qeli Artan Begaj, të ndaluar pikërisht me një sasi lëndë narkotike, i përgjuar në qeli, për balë personit që kishte, që kështë bërë ekzekutin e Arben Hoxhës, a i është shprehur dhe ka treguar këtë të vërtet. A i ka kërkuar në ato momente bashkëpunim me drejtësinë shqiptare, pa dyshim për të përfituar edhe uljen e dënimit. A i e ka çuar policinë në vëndin e gjarjes dhe policia e qarkut të Fierit, por në bashkëpunim edhe në policinë e shtetit, ku në atë kohë ka qenë Tonin Vocaj personalisht që është marrë me këtë ngjarje, mos gaboj, ka qenë drejtori krimeve për gjithë Shqipërinë. Ka shkuar personalisht dëshmar vetëm me këtë ngjarje. Ka shkuar së bashku me dëshmitarin në vendin e Dunave ku ndodhet Frardi, ndërkohë më litni edhe me Frardin, ku janë bërë kontrolle dhe gërmime dhe nuk janë gjetur eshtra. Dhe personi në fjalë vazhdoi dënimin dhe nuk e fitoi statusin avokat pikërisht të penduarit. Pra, kjo është një çështje e njohur nga policia që në atë kohë. Ndërkohë Artan Begaj ka kryer dënimin, sot është i lirë, nuk kam informacion, kemi dashur të gjejmë kontaktin e personit dhe për të folur, por ky person ka deklaruar e theksoi që nuk ka marrë pjesë në groposjen e dy vajzave. Miku i tij ngushtë, Arben Hoxha, e ka thërritur në telefon dhe i ka kërkuar ndihmë që ta ndihmonte të groposeshin vajzat, por vetëm Sepentja ka mbritur i pari dhe ka ndihmuar. Ky ka shkuar i dyti dhe ka mësuar ngjarjen dhe ka ditur prafërsisht se ku janë groposur. Një ngjarje e njohur për policinë që pas 19 viteve rikujtohet me një dëshmi që mbëri në studion e Emisionit pa gjurmë e një zonje e cila thotë se sipas Sepentes, i cili ka ndruar jetë sot, ajo tregon të njëjtën dëshmi kaq të rëndë sa po ka thënë Artan Bega në atë kohë, momentin që është përgjuar në qelit e burgut ku ai vuante dënimin. Dhe ja ku e kemi Frardin dhe konkretisht kjo është zona. Se para këtyre godinave, mbrapa në atë pyll të madh të Divjakës nuk dihet, por janë dy dëshmi.
dy dëshmi, dy mishte ngushtar Ben Hoxhës që janë thëritur nga personi ku ai ka kërkuar ndihmë, të cilët kanë deklaruar. E theksoj edhe një herë, njëri ka deklaruar në qeli dhe është përgjuar nga policia në atë kohë dhe se Pentja përpara se të vdiste këtë dëshmi ja ka dhënë një zonje që përpara 24 orëve unë e kam patur në studion e emisionit pa gjurmë dhe ka thënë të njëjtën dëshmi. Me zotin Tonin Vocaj, avokat, e falenderoj në punën e tij të ngarkuar, ka patur minuta kohë të më flasi edhe mua si gazetare, ma ka pohuar ngjarjen, por jo detajet. Detajet që unë po them, nuk i mbaj mend dhe kuptohet, nuk do të më japi detajet, por më ka pranuar ngjarjen. Pra është një ngjarje e njohur nga policia dhe sot prokuroria nuk ka një dosje. Ku jemi, avokat? Jo, problemi është që në fakt këtu prova ka shumë prova. Edhe me kaq prova, më sa ka, me prigjimin që është bërë aty në ambiental që është bërë në qelinë e burgut e para burgimit, po ta marrësh atë të lidhur tashmë edhe me këtë dëshminë e kësaj dëshmitareje, thuaj se janë të një linje edhe kjo dëshmitare faktikisht personin e dytë tha që nuk e njohën. Do më dhe nuk e dinte se kush ishte. Por dinte që ishin dy persona. Dy persona. Njeri si pas saja ishte, do më thënë, ishte dëshmitari, si për këte, do më thënë, është okular. Pse? Si ja ka thënë drejt për drejt kësaj, si pjestar, do më thënë. E qartë. Dhe duke ja thënë drejt për drejt, atere lidhet prova e parë, ajo e përgjimit, me këtë dëshmitare, dhe tashme policia ka shumë të qartë çështjen. Plus kësaj, kemi të bëjmë, do më thënë, jemi para një faktit kryer. Se vrasja është bërë, vajzat janë dëzhdukura. E dyta, për policinë e shtetit dihet se kush ka qenë bashkëjetuesi, dhe nga ana tjetër, policia e shtetit, pavarësisht që nuk ka bërë veprime, po duhet bëj veprime, duhet ta marrë dhe dëshminë e asaj vajzës që ne dihet tham 13 vjeçë, po faktikisht ajo është 17 vjeçë. Po ishin raste që janë lapsuse, mos kapim ato detaje. Po menduam, sikur kur tha ajo që e vogël. Ka qenë një mosh, ka qenë një mosh që i ka dëgjuar mirë gjërat. Po 17 vjeçë është madhore. Flasim për motrën, po, flasim për motrën e Sonla Kryziut. Pikërisht, dhe ajo nuk ka dhënë dëshmi para organeve të policisë dhe policia, domethënë është fajerend që s'e ka marrë atë si dëshmitare. Sikurse është fajerend i policisë që s'ka marrë vllain e saj. Vllai i saj, kur ne në këto raste, policia punën e parë, kur të merë ty që ndodh një krim, ty të thotë që ja viktima, të thotë të kush dyshon. E qartë. A thotë se zbën. Edhe këta nuk i thonë të vllai të kush dyshon. Në një kohë që vllai e ka thënë publikisht, e ka thënë që ja ka thënë vetë Arbenit që unë e kërkoj motëm të këtyja, se ti e ke bërë një gjë të tillë. Atëre, kjo dëshmi e ndihmon shumë policinë e shtetit për të ecur pastaj në hetimet që ka bërë, ata se kanë pyetur fare. Por nenën e saj përsëri e kanë pyetur një herë dhe pastaj më janë zhdukur edhe 19 vjet s'kan marrë vesh, domethënë, që t'i japin informaciona ç'a ndodhi, ç'a ndodhi e tjera. Kështu që në këtë aspekt them, policia ka bërë një punë shkeleshko. Në atë kohë. Edhe në atë kohë, po në vazhdimsi, deri më sot, shkeleshko, sepse nuk e ka zbuluar. Atëherë si mund flet dot policia kur ka një të vrarë dhe pa autor? Zot azer gjumi, jo më në situata të tilla kur ke prova plot. E qartë. Ja ç'a do të thot besueshmëri e policisë së shtetit nga komuniteti. Komuniteti nuk beson në Shqipëri tek policia, sepse ka frikë se policia është e lidhur me krimin dhe policia ti vetë bën një kallëzim, bën një denoncim, jep një provë të rëndësishme, por kjo mund të kthehet në të kundërtën, sa ta vënë ja thon kriminalit dhe kriminali të eliminon tyja. Nuk je i sigurt. Dhe prandaj komuniteti nuk beson tek policia. Po nëse ti këto dëshmi i konsideron të arta edhe ime në mbrojtje me njerë këta njerës, ti jesh i bindur që bashkëpunimi me komunitetin, ajo është, do të them, forca zbuluese më e madhe dhe kudo në botë, ajo është më e rëndësishmja se sa punët që bën vetë policia. Ndërkohë ne do kalojmë pak në reklama për të rikthyer sërish në pjesën e dytë, avokat, dhe unë vendosa që mes ditën e sotme mos të kishim asnjë familjar në studio. Ti e pe dije gjendjen e familjarëve të Sonla Kryziut, motrën e cila la studion dhe mos të përsërisnim skena të tilla, vendosa që sot mos kisha asnjë familjar në studio. Ke bërë mirë, Odeta po bën një ndryrje edhe të vogël që mos ta kaloj, se kam frikë se do na kaloj pasaj kjo. Po, edhe ky nipi i Sepentes. Sepentes. Po, e dëgjua. Edhe ky, domethënë duhet të qetësohet në çfarë aspekti? Në aspektin që kjo që tha ai, që nga e vërtet, sepse që nga bërë përgjimi,
Se ai tha një ngjarje që në 2005-ën ai është marrë një dokument. Nëpërmjet atij detaji na arritëm të zbulonim emrin e personit të tretë. Po. Ka thënë të vërtetë dhe këtë të vërtetë që ka thënë ai, e thotë policia. E qartë, pra ai tani duhet jetë i qetë mos i verifikoj emisionit me Artan Bega është një emër shumë i njohur për policinë dhe drejtësinë, është përgjuar nga vetë policia. Ka një skedë aty tani. Sepse emisioni ai duhet kuptoi nipi, emisioni pa gjurm është në misionin e vet. Dhe kjo gjë tani do të hetohet, do zbulohet dhe mund të jetë 100% si thot ai që nuk ka dorë sempendja. E qartë. Edhe do dalë ajo punë, mos ket frikra hetimi. Kalojmë në reklama sepse për herë të parë dëshiron të kemi të reagojnë emisioni pa gjurmë vajza e Nertilës dhe Arben Hoxhës. Ajo ka mësuar për herë të parë historinë e nënës së saj dhe shumë e rëndë, ka mësuar që babai ka kryer krimin. Ajo ka një mesazh për të dhënë ditën e sotme, do ta kemi vetëm pas pak reklama. Jemi rikthyer në studio dhe në fakt dëshmia që ne kemi dhënë mes ditën e djeshme dhe atë që po japim sot dhe po vazhdojmë të histori, padyshim që ka prekur shumë familje. Familja e Arben Hoxhës më ka telefonuar dhe një prej motrave e cila është ndjerë shumë keq në momentin që ka parë këtë emision. Ajo më ka nisur një mesazh avokat, Arben Hoxha, ka një familje për të respektuar, një familje shumë e nderuar në qytetin e Lushnjës për pos këti krimi që dyshohe se ka ndodhur, që do të jenë institucionet që do e zbardhin dhe në fundet të zbulohet kjo e vërteta, ne nuk kemi askush. Unë kam misionin gazetare që çdo dëshmi ta jap këtu me shpresën për të zbardhur këtë histori të këtyre femrave grave shqiptare të zhdukura. Besoj që dhe ti avokat je pjesë e kësaj studio dhe qëllimi jon dhe misioni jon është të zbulojmë të vërtetat e hidhura. Patjetër janë ngjarje shumë të rënda dhe duhen zbardhur këtu në këtë studio. Nuk është puna se neve ne tjerim shpifje. Ne tjerim fakte, kur vjen fakti, je detyruar ta thuash. Dhe atë fakt, ai fakt, se sa e ndihmon policinë, se sa e ndihmon prokurorinë e tjera, ata i marrin të lidhur se kanë dhe prova të tjera. Por aman, duhet t'i dëgjojnë me vëmendje, duhet ta bënin vetë gjë të tillë, por nuk e kanë bërë, duhet të dëgjojnë me vëmendje. Unë u thash për shembull juve, regjia të ndihmoj edhe me mesazhin e motrës, dua ta lexoj. Ta dëgjoj mesazhin se duhet të them edhe diçka tjetër që ta zgjas. Mund të ma thuash, po, mund të ma thuash ndërkohë që regjia do të ndihmoj me mesazhin. Ashtu, po. Pra u thash unë ju kur bashkëpunon me komunitetin. Në rregull, të lexoj mirë mesazhin edhe. Jam Enkeleda Hoxha, me profesion notere 24 vjet, motra e të ndjerit Arben Hoxha. Gjithashtu, motra tjetër e të ndjerit është Valentina Hoxha, zaçe, ish dekane, antare këshillit lartë të drejtësisë, pedagoge dhe avokate me 40 vjet karrierë në fushën e drejtësisë. Na njoftuan që keni dhënë një emision për Arbenin sot. Nuk e di mbi çfarë faktesh jeni bazuar. E vërteta nuk është kurrësi ajo që thoni ju nëpërmjet emisionit tuaj. Nuk e di kush e iniciojë këtë ngjarje dhe interesat e kujt jeni duke mbrojtur. Do t'ju lutesha të mos nëpërkëmbni figurën e të ndjerit i cili ka 19 vjet që nuk jeton më. Të garantoj që çdo njeri që është marrë me këtë inskenim të ndyr do të përgjigjet përpara organeve të drejtësisë. Uroj të reflektoni sa më shpejt dhe të na lini të qetë në dhimbjen tonë. E dashur Enkeleda, unë dua të them publikisht nga kjo studio që emisioni pa gjurmë, televizioni Report TV, nuk ban anën e askujt. Ne zhvillojmë një emision mbi histori të dhimbshme, femra shqiptare, gra shqiptare të zhdukra. Historia e dy motrave, e dy shoqeve të ngushta të zhdukra këtu në Tiranë, na solli një dëshmi tronditëse që ne kemi dëgjuar për herë të parë në këtë studio, një zonjë e cila na tregoi se autori mund të jetë vllai juaj i ndjeri që është larguar nga kjo jetë. Më vjen shumë keq që kam hapur plag në familjen tuaj, por qoftë dhe në familjet e tjera, emrat të cilat janë përmendur nga dëshmitarja, do të jenë organet e drejtësisë ato që do zbulojnë këtë të vërtetë. Po avokat. Të mbaroj me atë të parën dhe pasaj do vazhdoj se duhet një koment edhe për këtë të dytën. Po, me atë që e lash në fillim, pra kur bashkëpunon me komunitetin e të tjera. Por ka dhe një gjë, do më thënë që është një gjë të vërtet. Aty unë nga to, nga sa u ka thënë juve, drejtori i policisë qarkut Tiranës, Tonin Vocaj, por edhe nga deklarata që bëri nipi i Sepentes. Se udhënim i Sepentja. Ato të dyja thuaj se përputhen me njëra tjetrën. Në qartë, aspekt, në aspektin që në atë kohë është bërë një hetim
është bërë një hetim. Dhe është një fakt, është një fakt që drejtori, domethënë i policisë i qarkut Tiranës, ai, mase nuk na i deklaron neve, po jam i bindur që juve mund t'ua thot, që natë ko... Ngjarin ma ka pohuar. Natë ko... Ditën e sotme, Tonin Vocaj ma ka pranuar ngjarjen, jo detajet, ngjarjen që po, është e vërtet. Natë ko, pra, që është zbardhur përgjimi në paraburgim, po? Dhe që ka kërkuar ky Artan Begaj, Artani të marri statusin e të penduarit, dhe ka treguar ngjarjen e të tjera, ai e ka thënë autorin Sempentja. Dhe ata kanë shkuar policia në shpinë e Sempentes, po, e kanë arrestuar, 18 makina policie kanë vajtur, që kanë rrethuar shpinë e tjera, është bërë nami a ditë, dhe e kanë mbajtur, kanë hetuar, kanë bërë hetime për te, dhe e kanë lëshuar. Pastaj, çka do të thotë për policinë, ai nuk ka patur diçka. Artan Begaj, tani këto janë rrethana që duhen hetuar. Artan Begaj, sipas informacioneve, ka qenë miku i ngushtë i Arben Hoxhës. Ai këtë sekret e ka zvuluar pas vdekjes së tij. Në 11 maj u ekzekutuaj, 2 maj më pas, ka rënë në burg dhe ka treguar këtë histori. Përsa i përket shqetësimit që ka tani? Ky shqetësim që ti do më ndash në këtë momente me mesazhin e zonjës që më dërgoi, motra e Arben Hoxhës, unë kam në një lidhje edhe vajzën e Arben Hoxhës. Mirë, dakord. Vajzën e Arben Hoxhës, e cila do të reagoj pikërisht mes ditën e sotme, Dajana Osmani, ajo mban mbiemrin e nënës së saj, sepse nuk kanë qenë të martuar ligjërisht Nertila Osmani me Arben Hoxhën. E kam Dajanën. Dajana, përshëndetje. Ndërkohë që do bëhet gati një lidhje telefonike për të patur Dajanën, një 20 vjeçare që u rrit pa dashurinë e nënës, fatkeqësisht edhe të babait të saj. Ai u rrit nga gjyshja, një gjyshe që gjithnjë i jepte shpresa se nëna e saj do të kthehej një ditë në shtëpi, por fatkeqësisht sot Dajana është bërë vetë nën dhe nënën e saj nuk e njoh kurrë, vetëm imazhin e saj e ka njohur nëpërmjet fotove që gjyshja e saj e ka prezantuar. Ditën e djeshme, ajo ka qenë afër me gjyshen e saj, teksa ne dham një dëshmi tronditse dhe treguam një ngjarje dhe dyshime se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e nënës së saj, pikërisht Nertila Osmani, por dhe mikeshës Sonila Kryeziu. Ajo është tronditur dhe ka vendosur që mes ditën e sotme të reagoj dhe të japi një mesazh. Sa të bëhet kjo lidhje gati pikërisht me Dajanën, ndoshta është duke lotuar në këtë moment. Më thos stafi është duke lotuar, e ka të pamundur, nuk flet dot. Kalojmë te Xhilda. Kalojmë te Xhilda. Vestarja Xhilda Durishti e kam Dajanën. Dajana, përshëndetje. Alo, përshëndetje. E dashur Dajana, të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike, pasi e di shumë mirë që e ke të vështirë dhe je tronditur atë ngjarje që mësove dije nga studio e emisionit Pa Gjurmë. Atëherë, unë ju përshëndet shumë dhe ju falenderoj për punën që po bëni. Për mua ishte si një bombë, ishte dhimbje dyfish, të marrë vesh se ndoshta baba i mund ta ketë bërë atë krim. Unë dje kisha ditëlindjen, kisha 20 vjetorin, edhe unë prisja lajme të mira për mamin. Edhe pa pritur marrë vesh që baba i mund tjetë vrasës ti, mamas time. Ne jetoni me shpresë, ishim një shpresë. Edhe ajo shpresë në mbanë të gjallë. E dashur Dajana. Atëherë, unë i drejtoj me zemër gjithë institucioneve, të vejnë dorën zemër, edhe ta zbardhin sa më shpejt këtë çështje, edhe dalje e vërteta më pa. Për zonjën e Keleda, ndoshta është më... E ke fjallën për hallën tënde, ajo që më nisi mua një mesazh. Po, për zonjën e Keleda, ndoshta sa intereson më shumë figura e të vllajt, por mu më intereson shumë gjetja e mamit tim. Dhe do dëra që ajo më të ndërhin të fare në këtë temë. Ajo nuk ka të bëj fare. Më ndihmoni me foton e Sonilës. Mua më intereson shumë gjetja e mamit tim, më shumë se figura e babit tim. Sepse ai në qoftë se ka bërë këtë gjë, unë nuk e di, nuk kam fjalë ta përshkruaj se si ndihem. Duhet të jesh në kputucët e mia në këtë moment. Se nga momenti i djeshëm, është për mua gjithçka kot.
E dashur Dajana, duhet t'i japësh forca vetes, e kuptoj se sa e vështirë është të mësosh nga një studio televizive historinë e dy prindërve që fatkesisht ti nuk i njove kur. Ne tashmë jemi në kontakt në gjitha institucionet, do të informojmë. Unë uroj dhe shpresoj që kjo ngjarje të zbardhë deri në fund, dhe ajo që lutem më së shumti është që mos të gjenden eshtra dhe ndoshta nëna jote mund të ndodhe diku. Ti je shëndoshë mirë së bashku me Sonila Kryeziun. Kjo do të ishte mrekullia. Ta uroj me zemër. Të falenderoj për mesazhin që dhe. Shumë faleminderit për çdo gjë që po bëni dhe falenderoj. Ju falenderoj. Ju falenderoj, nuk kam fjalë. Mirë, avokat, shkojmë dhe në lidhjen tjetër. Po. Kemi pikërisht gazetaren Xhila Durishti që ndodhet me motrën e Sonila Kryeziut, me Romina Kryeziun, sepse kemi tronditur edhe familjen e Sonila Kryeziut. Mësova të paktën mëngjesin e sotëm që nëna është mbyllur në dhomë që pas ditën e djeshme dhe vetëm qanë në momenti që ka dëgjuar dëshmin që vajza e saj mund t'jetë vrarë. E përshëndes së Gjildën. Gjilda, përshëndetje! Nërkohë që po bëhet gati lidhja direkte nga Tirana, Gjilda ndodhet pikërisht me motrën e Sonila Kryeziut me Rominën dhe avokatë kanë ndërprerë disa herë për komentin që do bëje për motrën e Arben Hoxhës e cila na dërgoi atë mesazh. Edhe për motrën e Arbenit, po në përgjithësi, edhe për të gjithë pjesëtarët e familjes të Nertila Osmanit dhe Sonila Kryeziut. Por edhe për palën tjetër që po hidhen dyshime që mund të jenë autor të veprës penale dhe të bashkëpunimit pasaj për të mbuluar gjurmët e këtij krimi. Këtu nuk është problemi se po stigmatizohet dhe po thuhet që këtë e ka bërë Arbeni. Pa. Në këtë studio nuk e shtenë një gjë e tillë, edhe as kemi ndërmend ta themi kurrë. Është qartë. Ne po, pra kemi një dëshmi, dhe ajo dëshmi ka ardhur për dy vajza që nuk ekzistojnë, nuk janë sot, kanë vite 19 vjet që nuk gjenden ato. Janë të zhdukura. Dhe janë të zhdukura, derisa ato janë të zhdukura dhe familjet i kërkojnë, atëre kur vjen një provë, kur vjen një dëshmi, je detyruar që ti futesh edhe të thellohesh në të. Sigur se realisht po bën ky emision. Por kjo nuk do të thotë që ne fajsuam Arbenin apo ne tham që vrasës e Arbeni dhe Sempentja e ka varrosur. Në asnjë mënyrë nuk e themi një gjë të tillë. Dëshmitarja dha dëshminë vet. Tani janë të tjera ato organe që do thellohen hetim, që do marrin provat nga të gjitha anët dhe do shikojnë. Dhe të tëra këto që ne themi këtu, edhe dyshimet që hedh dëshmitarja tjera, nesër mund të mos dalin të vërteta dhe do të dalin që janë gjallë. E urojnë të ndodhë këto. Edhe atyre, kjo nuk do të thotë pra që ne e paragjykojmë, s'po paragjykojmë absolutisht asnjë. Por aman, kjo është një shtys e fuqishme që të gjendet e vërteta. Dhe vajza që foli, vajza ta di ku ka maman e vetë, në rast se atë që thamë dhe dije, në rast se mamaja e vetë, ose bija e vetë, ose tezja e vetë, halla e vetë, e të tjera, e din që këto dyja nuk ekzistojnë me, tu afton familjarve dhe të venë, Gjilda, më rjo të përshëndes dhe Gjilda, Gjilda të përshëndes, përshëndetje Gjilda. Odeta të përshëndes. Përshëndetje Odeta, unë ndodhe me Romina Kryeziun, motrën e Sonilës. Dhe si fillim mund duhet ju pyes si është gjendja juaj, gjendja e nënës tuaj, pasi nëna juaj pas ditën e djeshme ka dëgjuar gjatë transmetimit live dëshmin. Odeta, gjendja e mamit është shokuse, për arsye se çdo nën pret një lajm të mirë, jo të keq. Pavarësisht gjithave, edhe pse e prisnim, po është shokuar. Më mirë që nuk e mora aty. Mami është shumë keq. Që mbrëm, deri sot është vetëm duke qarë. Dhe mami e keq nga kjo situatë, realisht që kemi krijuar për ky është misioni, misioni i emisionit pa gjurmë këtu në Report TV për të zbuluar këto ngjarje, për të hedhur dritë mbi këto ngjarje që tashmë institucionet po bashkëpunojnë me shpresën për ta zbardhur. E dashur Romina, ndoshta do kishe dëshirë të ishe pjesë e studios sot për të dëgjuar gjithçka. E di që më ke ndjekur, por unë vendosa së bashku me stafin tim që sot mos kisha asnjë familjar, se ne vazhduam me të tjera dëshmi tronditëse, ku hodhëm dritë mbi këtë ngjarje, ku dyshojmë se ato mund të jenë ekzekutuar dhe trupat e tyre fatkeqësisht për 19 viteve mund të jenë ngroposur pikërisht në zonat e Dunës së Divjakës. Romina, ne do mbetemi bashkë në kontakt, çdo detaj, çdo gjë. Ju në Report jeni si në shtëpinë tuaj. Të falenderoj edhe ty Gjilda për këtë lidhje. Odeta,
Të lutem, mund të bëj një thirrje? Patjetër, patjetër. U bë 19 vjet që motra ime nuk gjendet, shqyr Zotit ajo e falenderoj atë gruan, paktën të paktën a dha një lajm, paktën dim ku i ka eshtrat, kupton? Që ne t'i gjejmë, i bëj thirrje gjithë institucioneve, prokurorisë, gjithve, për arsye që paktën ta dim ku ta qajmë, t'i marim ato eshtra. Dhe duhet bëhet urgjent. Kaq kisha për të thënë. E qartë, uroj që mesazhi është për sjellë në këtë moment. Të falenderoj Romina, të falenderoj Gjilda. Faleminderit, ju falenderoj. Ju falenderoj. Po shkojmë drejt fundit, avokat, e kemi edhe Frardin, i cili do vazhdoi të ri të qëndroj edhe pak në zonat e Dunës së Divjakës, aty ku dyshohet se ndodhen edhe trupat. Janë groposur trupat e dy vajzave të zhdukura, Frardi vazhdimisht është komunikim edhe me policinë e Divjakës. Frard, do vazhdosh të qëndrosh për çdo të re, për çdo zhvillim, ti je në komunikim të vazhdueshëm tashmë edhe me policinë e Divjakës, por edhe me policinë e qarkut të Fierit. Kështu që për çdo gjë na kërko linjën, do jemi në kontakt. Dua të të përshëndes dhe të falenderoj. Patjetër. Po, e mbyll me ty. Ta mbyllur, e kuptoj edhe mesazhin që ka dërguar Enkeleda, është vërtet që ajo familje tillë është. Është e vërtet që motra e saj është familja Arbenotës, është familje nderuar në qytetin e Lushnjës. Është një, domethënë një juriste me të vërtetë e shquar në çdo pikpamje. Po kjo kuptohet, nuk do të thotë që misionin tim do ta kufizoj. Po kuptohet, ta mbaroj jo deta. Po. Kuptohet që motra për vëllain ka variantin e vet, ajo mund të ketë edhe variantin e vet, mund të ketë alibin e vet, që e ka dëgjuar na dikush tjetër ose na vet vëllai e tjera me radhë mund ta ketë vetën. Po. Por duhet në këtë rast duhet një lloj kujdesi. Që mos e merë përsi për atë, do më thënë, të vërtetën si kur eshtë 100% si që diti ose si shta thonë ty, se dalin plot gjera. Prandaj, apja rrugën e timit, nuk ka asin gjithë keqe nga e timit, nga fillimi i e timit e të tjera. E timit e nisi sa më shpejt, avokatës barë kjo ngjarje, të kemi në kuptimin e gjithë familjarve, e ma që apë mëndur. Dhe dyta i bejthiri edhe policisë shtetit, i bejthiri edhe unë si që beri vajza pra motra për motrën, po, që të mos reshti së kërkuari, të mos mendoj që nga hapësire madhe e tjera, sepse gjetën vetë familjarët, gjetën 50 vjetë të hedhura në për vende që nuk gjishin ku, ne do vazhdojmë këtë histori. Ata që ishit persekutuar e tjera dhe i gjetën eshtrat e tyre edhe i riva rosën. Jo mos ta gjejmë kur na përcaktohet dhe vendi e të gjitha. Uroj të zbarza më shpejt. Falenderoj avokat që të pata në studio. Mirë, kemi ardhur në fund edhe për pasditën e sotme dashur miq, fundjavë të mbarë, takohemi bashkë të hënë live ora 16:00.